Basë është parë shumë rralë, por e Amiriti nuk është i panjohur në Kosovë. Bujar Basha është personi që u rëkthy edhe njëherë në top lajmë të medjave ditëve të fundit. Grabitja në Suharek do të shpërfaqëtë në publik edhe njëherë këtë person. Kjo pasi që a ju arrestua nga policia Kosovës pas një operacionit të gjërë për kapjen të për në të dyshuarve për grabitjen armatosur në Argendarin Diakos në Suharek. Nga burimet brenda policisë më sotë se personi arrestuar gjatë këtë aksioni është pikërish të basha. Personi një fjallë që ka një të kaluar kriminale ishte liruar me 14 shtator të këti viti. Personi në fjallë është liruar pas përfundimit të dënimit. Lirim normal nga burgu i sigurisë lartë me datë 14.09.2023. Ishte i dënuar me 5 vite e 2 muaj për veprën penale grabitje. Dere në momentin e lirimit i njëjtë është i kategorizuar me rëzikshmëri të lartë. Por, kush është personi që njëjtë për arratisjet nga burgjet e Kosovës? Në një intervjis që kishtë dhe në prëll të vitit 2018 bëtimit për drejtsin, basha pas lirimit në atë bot, kishtë të treguar për arratisjet spektakulare nga burgjet e Kosovës. E kemi këput kom të kërvekit, të kërvekit që në shtetë që ngullin kom të bonë në dykatë, i ki minë shmutu kërvegat, i këna mojë atë pjesën ku hinë kamë që së sërë dhe asë, dhe i këna bojë qashtë sopa, ka një vetër, i këna qitë mërë dhe i këna bojë si shkallë dhe këna ju këna kalohë. Për 16 vjetët të të muaj sa kishtë të qëndruar dheri në atë vetë, veprat për përshka ishte akuzuar ishte grabitje. Po që si pas intervjisës të ti në 2018 të të ati ishin veshur edhe veprat e tjere që a pretendon se nuk i ka bërë. Kam qenë një li nuk e kam dit, ku me nuk është mirë, e kam bon, e kam vujtë dënimin, një dënim që është katastrofe, shumë i madhë. Njerës për vratë, mojnë ka vepër, kërini maj madhin këtë botë është me vratë njerë, me mojnë peru, me e jetën. Edhe mojnë ka 10 vjetë, ka 9 vjetë, ka 8 vjetë, ka 12 vjetë, edhe lirë, unë ka mojnë 16 vjetë, e 8 muaj, edhe me një skuri, me një tretman shumë të keqë, 9 vjetë, vetë një i kam indërumë. Basha më prejardje nga Prizreni konsiderohet njëri më rizik shmëri të lartë. A i shtë arratisur nga burgu i Prizrenit, dubrave se pasaj edhe nga burgu i sigurisë lartë.